I mirë rikëthyre sërish në studio në Tirana Live, zoti Kume më është bashkuar në studio, flimë që i shemë e ne. Për shënë të jam. Ka një vendim të animo për Fredi Pelerin i dënuar me dy vite burg. Pyetja është që ndot me bashkin Himar? Kë vendim i marë nga uh, gjykata për uh, zotin Pelerin nuk ka asë një efekt për bashkine Himarës. Sepse, efektet fillojnë atë kur vendimi është i formës prerë. Mm për fundimtarë, si i tilë. Vendimi e marë nga shkalla e parë është janë kimushëm, uh -huh. do të kaloj po prapë në gjukatën e apelit, dhe vetëm pasi të shprejtë gjukata e apelit, në qofë sa jo do të mështesi, do të mështetët me vendimi në saj kjo që, pra do shpallat fajtor, uh -huh. anë, zoti Bejleri, vetëm atëre, fillon pas taja, procedurat, të cilat afektojnë edhe bashkine i marës direkt, që do të tëtë, në qofë sa i deklarohet fajtor, mbitë, bitë, dhe vepron ligji për pasërtin e figurës të zgjedurve, kandidate dhe zhurtarve të lartë, uhum. ose ligji për dekriminalizimin. Edha i ka një kodë një procedurë që kërkon dhe ajo pak ko, dhe pas kësaja, pas i mbyllet dhe i hishet e drejta për të hishet mandati që ka, dhe po ashtu dhe i drejta për të kandiduar pas taj, në bashkine i marës do të shpallen zgjedjet e për kryetarën e bashkis nga uh, presidenti i mm. Republikës. Pra, vetë më kjo që pëndohës të gjukata, fillon dhe shfaqë efektet të bashkia në përgjigjë të pyrit si këpërdojnë. i bëtë. Me ekspertizën të uaj, uh, cili është uh, letemja fati kohor? Ja, kjo është e shumë e vështirë vështir, për të përgjigjur, uh, dhe unë do thosha që nuk jo unë, po, po që si jam ekspert i kësa fushë, po edhe kush do tjetër, është shumë e vështirë, i hynë aventurës, mm -hmm. t'ja për shpërgjitje se kur do mbarojnë. Pse? Sepse, si se më gjysor, të këne dhjetë se sa i mbi nga rkuar është me qështje, dhjetë se uh, si silet dhe shanërisht pastaja. Ky sistem ndaj problemi që ka nga rkesot në dhaje politike. Kujtoj për shëmu procesin në të silin janë në proces e vullës, në partijës demokratike. A mëndja se i gjitha i proces do kërkoj, do mos do shmërish të shpenzoj kohë e madhe me vite, apo për t'i dhënë përgjigje, ë, eh, ta ha mendja se ka kaq shumë lëndë dhe kaq shumë duhet diskutuar dhe kaq shumë duhet menduar dhe gjykuar për të eh, sa të duhet koha eh, në dispozicion për ta. Okay. Por jo, është qendrimi politik. Edhe në këtë rast ashtu mund të kemi qendrimin politik i cili i cili do të bëjë që mund mund të vi puna që mos bëjmë fare zgjedhje në bashkinë e, e Himarës.

E, mundësie nda i kësa minurit të të vepurur e të demokrasisë, si që vepronë në përmjet të zjedurë. Gjësësi, një efekt pozitive pati vendimit djeshëm, pasi erdi i zbartur në kore rekord në ndryshën nga shumë vendimet të tjera të qyetarve të tjerë. Po së shkjo gje për ta labdruar pasaja. Moj, zonjë, ka pa më vjen kej. U deshën të të muaj, pati, u deshën të të, të muaj, që zoti Bejleri jetë, si shë përbalë, djehë, apo me me seancën e fundit dhe dhënë në vendimin për të, në qoftë se, në qoftë se, do shikoj me përparsi problemi, në kuptimin që, të shikoj interesi qytetarit, dhe interesi qytetarit është për mua të qeverisit në nivel lokal për ati personi që a i dëshëron, për ati që a voton. Në qoftë se shikoj të interes, do të shikoj kë interes, du të zhjithë sa më që të ishte mundur kë problem, për ti kryuar mundësit pastaja, ose njëra rrugë do të ishte të vazhdojnë të ushtrimi e detyres Bejleri, që me shduke do të ishte e pa mundu të bej, sepse edhe kjoj rezultati sotëm na, na imbush më shumë më mëndim për për këtë lojë përfëndimi, ose po do të filloj një proces i rizë zjedhor dhe qytetar do të tjërëshin për të zjedhor atë, por si shduket, mund të ketë një një dishka tjetër për mua, mund të i trëmen, praktikisht t i trëmet, bile kush i trëmet, ma ti trëmet e zgjidhja të reja në, në, në bashkine e marës. Dhe përpasoj, vetëm e zvaritin, pra, përpichet dhe përfiton më shumë, nuk është e bëna jo, sepse s'ka okay. mund si ta bëja jo, por fryla e kryuar është që, e tilë që pasaj institucion për kazës që është gjykata, gjykata e shtynë, e shtynë, e shtynë, dhe, shtyn dhe mund të vi situata kur vendimi përfundimtarë, pra pasi të jetë dënuar, pasi të uh, këtë uh, vepruar dhe ligjë për dekriminalizimin, të ndodhemi 6 muaj për para ditës uh, për fundimit të mandatit, pra zirët arshme dhe nuk bërë më zgjedhje, si pas ligjit. E gjato, me qënë se të përfundimi i mandatit, a ka një element në kodin zjedhor që uh, letemi me kalimin e muajve e përja shtonë belerin nga marja e dëndyre si kruja bashkja? Nuk ka në kodin zjedhor, por ka në ligjin për vetë qeverisin vendore dhe në ligjën për vetë qeverisje vendore, gjithshka që ka lidhet me këtë, a, me lëndën e kësaj pyët, vepron vetëm në rastet kur i zgjeduri ushton mandatin, pra kur i zgjeduri bën betimin, në qovëse do bëj betimi, qovëse Zoti Beleri do lejoj të bëj betimin, ta bënd betimin, betimin. Ta shpinë atje me polici, të tën... me regullat sigurimi, me regullat forët, të, forë, të bëndë e betimin nga sa dhe amenit a binë po parapë në, në paraburgim atje ku është. Uh -huh. Pas kësaja, mund të hynë në fuqi, marim vlerë, edhe ato përsaktime të ligjit të vetë kjeverisës vendorë që të trajtonë qështje në dërpërjes para koshme të mandatit. Dhe mi distyre është një përsaktim, që thotë, këshili bashkjak, ka të drejtë që të kërkojë ndërpërën e mandatit të kërëtarit dhe bashkis, para jo të ati që ka fituar mandatin, po dhe ati që e ushtërën mandatin, të, që ka bërbetimin që do të thotë, të kërëtarit në qoftë se kërëtarit dhe bashkis nuk paracitet në detyr për një periud në vazhdim tre mujore. I linde drejta këshirit dhe bashkja që ta bëjë, pra në qoftë se. Zotin Belej do të kishin dhëndë të drejtën ta bënde ta bënde, ta bënde, bënde betimin, do të thotë thot që të zidhej pas 3 muajt të zhidhe problemi. Apo edhe të kalonim në, në zhidhe të parakoshme në, në bashkine i marës. Pse nuk e bën këtë që, po i shëndura së strika saj, ligji nuk e lejon s'ka presedentë më pashëm, është përsaktuar se kur lejohet një gjetil, por ne dim që kur ke interesa politike mund edhe ta ka përzesh gërmën e ligjit dhe të përdojsh frymën. Pra, duham të asgjithim të problem dhe nuk do kishim probleme asme, asme me, me fqinjën ton more. Fqinjën tonë, oh. qëfar ka kërkuar? Uh -huh. Fqinjën ton ka kërkuar, lejojnë të, bot, të, të betohet. Këtë ka kërkuar, në qofë se a do betohet, pas 3 muajve duke në dojtur atje i izoluar, duke mos patur mundësi të vej, uh -huh. të vej në zyrë, të parashitë në zyrë, mandati ti do të kërkoj edhe me njëherë i hishe i mandati, si i tilë. Gjeqë nuk nosë në rasin e, e deputetve, është ndryshet e deputetet. Të deputetet të tuet nuk kushtetut, që në qofë se nuk parashitet për 6 muaj i iqet mandati, por në ndryshim nga dispozita që trajtonë rasin e, e kërëtarëve të bashkis, kërkohet që të jetë munges e pa arsyshme. Pra në qofë se aji nuk e arsyshme tonë mungesën, kurse këtu nuk thuet një gjithë të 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 Fakti që Fredi Belleri është i dënuar për shqitë blerje votash, e shpën të gjithë votat e qëtëarve të himarës... Jo, Fredi Belleri nuk është i dënuar akom, ha? Jo, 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 ma nuk është i dënuar. Prezumohet i pafajshëm fajshëm dheri sa të shprehet... Po, ta të shkoj në një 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 po, një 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 në qoftë se, një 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 të një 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 për mendimin tim, për në vlerësimin, në perceptimi që kam mund për gjithë procesin shu, si që është zhvilluar, kjo nuk do të të që pasaja, të themi qytetarë, që bëtë more. Moralisht. Kjo më mor rjo, i shfare, absolutisht. Okay. Absolutisht. Unë un votova, votova personin, votova edhe, edhe subjektin politik që e ka që e ka, pra kramën politik, që e ka kan kandiduar. Shiko, është kompleks vendimarja e qytetarit në edhe në këtë rastin e zjedhë së kryetarve të bashkisë që janë votime majoritare, mm -hmm. nuk, nuk votohet vetëm dhe kryesisht referuar personit, por së bashku me personat dhe kushe ka kandiduar. Dhe përsa koj që është kështu, nuk jam unë përgjegjës pse kandidova, pse i dhash votën, një kandidati që ka këto probleme, që, që ka konsumuar të tila vepra. Jo, mos e kërkoni fajn të këqytetari. E kuptoj, oke. Okay. Gjithësit, në këto kushte që jemi, është folur para disa kosh për një menager në bashkinë e Himarës. Jemi në kushtet që deri sa të mari vendim të formës së prerë që është e abelerit të vendosit di kush? Kjo, jemi, kjo që thoni ju në faktë është edhe një, një ndër një ndër rekomandimet, leta quajmë, të, të, të gjukatës. Kur arsuetoj vendimin Mhm. Mm do të disa muaj për 2 dy o muaj për parë, në të sinë i thoshe që letë të shikoj, pra kërë ministria, qeveria, letë të shikoj, dhe praktikat më të mirë atë vëndet dhe Europës, dhe dhe, proj, dhe mund dhe projnë në këtë mënyrë. E kemi diskutuar dhe këtu në studion tue, të uajtë i gjë, dhe mendimi tim ka qenë, që duan këta që mere me të punë. Që asë e detyron njëri gjukatën, asë nuk ka të drejt gjukata që të shprejt në të mënyrë, me që të ato, a jo � Kshilatime, pastaja, e artikuruar në primjet medjave, ishte Në asim njërë qeveria nuk do t'a atë dygjoj të gjithë, sepse po e dygjoj të gjë, asë më shumë dhe asë pak nuk do zidhi problemi, po do agravoj akoma dhe më shumë mardhenit me, me, me fqinjën tonë grekë. Pra s'ka asë vler, një vlerë një gjithë tjetë. Sepse e gjitha kjo nuk është më bështetur në asë një gërën të ligjit që kemi ne. Ligji e ka mirë të përstaktuar. Mandati i kërëtarit të bashkisë përfundon, kur bën betimin, mandati i zgjedhur pasaj që do të totë, zotë goro, uhum. e u shtronë këtë mandat, deri sa të bënde e betimin bandati, e, të bënde e betimin e, bejleri, ose në qofë se do bëjnë rizjede, kur të bëjnë betimin, a që do të, të zidhet. Mund të largohet, goro, nga kjo dhe tyrë. Po jo si rezultati kërkesës, që si mund të bëjnë kërkesës në kuptim ligjor, pa kërkesë underground uhum. mund të bëjnë, është tjetër gjajor, para të së të flasim, do të fare. Mund të largohet vetë me dëshirën e ti, të japi doreqen, po kjo nuk ja hapë rrungë, Nuk i hapë rrëmë bëjlerit, në asë si më njërë, nuk e zhjithë problemin. Po prapë, që e, bashkia e himarës do të vetë qeverisës në nivelin e kërëtarit të bashkisë, nga një nga kërëtarët, kështë ligjë kështu e ka të shkurëtur. Okay. Edhe një përjët të fundit të me Komision e Reformës Jëdhore, si po ju duket se po shkon, duke pas për asyrë që kemi hyrë në muaj në marës edhe ditët i kënë shpejt, me ndonit se do të kemi një draft? Nuk di, nuk di të them, po e, se vërtet do të ketë apo jo, nuk duhet të bëj kasandën të keqin në këtë gjithë që zotë kemi të pak të në të që do duham që të, të, merë, të marim në përmjet këti e, e, komisioni, por kështu si shpoj e zhvillon punën këtë komision, i cili që e të bipartizan, një kara të arti partizan lëkut, pra kara unë e opozitës e ka të thyër si të që do të thotë, për mua nuk ka mundësi që të realizoj qofte dhe atëq për të cilën dhe si ishtë njëtu dhe si ishtë konceptuar punën në, në këtë komision. Do të këtë vullnet. Për të qenë bashkë të dy apalet, ashtu si që ato janë me gjithë diversitetet që kanë me distyre, dhe pas kësaja të presim nëse do të bëjnë, apo jo, ndojnë gjithë në ato që ne qytetarë dëshurojmë. Si për shumë, do të andushojnë mënyrën zbatimit të sistemit, uh -huh. do të adënë Shqiprin të ndarë në 12 rajone, dhe dimë se që probleme ka patur, apo do të zvoglojnë më shumë, do të bëjnë një gjithë tjilë. Asjeri nuk është shperor për këtë punë. Unë kam, jem të i duke diskutuar me kolegët të mi, që ne të ndërmarim, në? të i drejtojme komisionit të i qëndrojtë zjerë, komisionerit, që të në të drejten, që të organizojmë një proces në? për grumullimin e qytetarve, për firmat e qytetarve, për të quar projekt në projekt ligji në kuvëndin e Shqipëris, për ndryshime në kodit zjedor për këtë qështje, që është qështja për mendimit dhe në vlerësimit tonë, më sezitivja për të cilën ata që janë në Komisionën e Reformës Zgjedorë duhet të kalojnë me zgjidhje që nuk mund të zgjidhen, zgjidhen asë gjithë, sepse nuk zgjidhen do të. Si shtonë të bëjmë sistem proporcional komtar, kur për të bërë atë duhet të futën në kushtetut. Të bëjmë sistem proporcional komtar me lisat hapura për të përfajsuar të gjithë, kur djetë që sistemi proporcional komtar me lisat hapura do të të përfajsohen qytetarët e tiranës, qytetarët që kanë, pra, ato komunitetet e qytetarës që kanë në shumë të mathë dhe të mos të jenë të përfarsuaj me kandidatë të tjurë, ku kësi Dibra Ksumerad. Okay. Pra, ajo që kërkojmë në të bëjmë. Për të duke menduar se, dhe duke që në të bindur se, kjo pun nuk mund të qojët dheri në fund nga komisioni, parlamentar nuk mund të qojët dheri në fund nga vetën partit politike, por mund të arhijet, mund të arhijet, në dishka e mirë për zhvillimin sa më uh, uh, efektiv të demokrasisë përfajsu vetëm një qovë se qydetarët e marri në dorë këtë proces dhe bëjmë pjesë aktive e ti. Sot kuma, falim derit. Gjithë të mira.